Një herë, një djalosh mori udhën tek një fshat. Qielli u errësua, nisi shtrëngat e bubullim. E pastaj një vetëtim e goditi. I riu kujtoi se kishte vdekur, por jo. Ai u ngrit, u gjunjëzua dhe me betim tha: Zot, do të shërbej derisa të jem gjallë. Ky ishte i riu gjerman, Martin Luteri, që nisi misionin në këtë mënyrë. Dhe mes nesh kemi një bashkombas të Martinit. Kemi ambasadorin gjerman, Heldt, të cilin e ftojmë për një fjalë rasti. Dear Minister, Nderuar Minister, Excellencies, honorable representatives of the authorities and religious communities of the Republic of Kosovo, shkëlqësi dhe reprezentues të nderuar të autoriteteve të Republikës Kosovës, esteemed co-speakers and guests from abroad, bashkëautor të vlerësuar dhe mysafirë nga jashtë, ladies and gentlemen, and last but certainly not least, zonja dhe zotëri, dear dhe së fundi President, po jo më së paku, dear President Pastor Krasniki and members of the Protestant Evangelical Church of Kosovo. nderuar president pastor Krasniqi dhe antar të kishës protestante ungjillore të Kosovës. 1517 was certainly not the first and certainly not the last Reformation, Pra në vitin Ecclesia Semper Reformanda, but certainly the one with the biggest global impact. Pra në vitin 1517 nuk ishte fillimi i reformimit të parë. Reformimi vazhdoi edhe me tutje dhe vazhdon ditëve të sottit. So it is a particular pleasure for me to speak to you tonight since I'm the ambassador representing the country where this Është Reformation kënaqësi e started. veçantë për mua sonte t'ju flas këtu të gjithëve si një ambasador përfaqësues i shtetit nga e cila filloi e tëra. So from Germany, where we are celebrating the 500 years of the Lutheran Reformation for more than a year now, all the best wishes and congratulations to the impressive Reformation Week that we are witnessing in Prishtine now. Pra nga Gjermania, nga ku ne jemi duke festuar 500 vjetorin e reformimit luterit, për më shumë se një vit tani, të gjitha përshëndetjet më të mira për ju dhe urimet për reformimin impresiv dhe për javën impresive që filloi në Prishtinë tani. So it's important to underline what Reformation brought as advances in Europe on the long run. Është shumë e rëndësishme për të nënvizuar çfarë reformimi solli si avancim në Europë në një kohë të gjatë. I am no theologian, and I would very much want to refrain from entering the subject from that angle before such a knowledgeable audience. Pra unë nuk jam një teolog dhe do të parandaloj veten time në të hyrjet në një tematik të tillë para një audiencë të tillë. So allow me to remain on some general remarks what these 500 years of Reformation bring as messages and achievements for us today. Por dëshoj të mbes tek të disa pika kryesore, domethënë që solli reformacioni gjatë këtyre 500 viteve, dhe disa arritje që solli për sot. There are lessons to be taken from the beginnings. Reformation went hand in hand with Pra ka emancipation. mësime që mund të marrim që nga fillimi. Reformimi filloi pra dorë për dorë apo krah për krah me emancipimin. Luther translated the Bible from Latin into German, so the foundations of Christian faith also became understandable for the ordinary population and was no longer the monopoly of an elite. Pra dim që Luteri filloi me përkthimin e Biblës nga gjuha latine në atë gjermane, dhe në këtë mënyrë themelet e besimit krishter u bën të njohura për popullatën në tërësi dhe jo vetëm për një monopol të një elite. Luther's new access to the origins of the faith of Christianity gave way to a better understanding of individual responsibility of everyone before God. Pra qasja e re e Luterit sa përket origjinës së besimit i dha një mundësi të re përgjegjësisë individuale të çdo njerit para Perëndisë. Luther's harsh criticism of practices of the then Catholic Church centered on wanting to abolish phenomena amounting to corruption.
kriticizmi i rrept i Luterit asaj kohe lidhur me praktikat e kishës katolike të asaj kohe përqendroheshin kryesisht në shfuqizimin e fenomeneve që kishin të bënin me korrupsionin. If I may add this, my impression is that today's Catholic Church sees this very much the same way. Pope Francis has voiced a lot of respect and understanding for Luther in this year. Nëse mund ta shtoj këtë, sot Kisha Katolike ishte gjërat në të njëjtën kohë, në të njëjtën mënyrë. Papa Francis ka ngritur zërin për respektin dhe të kuptuarit e Luterit, domethënë në këtë vit. So these were the motives. Pra këto ishin motivet. But then came the mixing of politics and religion. Pastaj ajo çfarë ndodhi ishte ndërhyrja e politikës në religjion. Princes in the German territories took up the new form of faith to achieve their own strategic and geostrategic agendas. Princerit në territoret e gjermane filluan me formën e re të besimit duke arritur agjendat e tyre gjeostrategjike. This amounted in the terrible 30 Years' War, in which a third of the population of then German territories lost their lives and left large parts of Central Europe in ruins. Kjo vazhdoi për 30 vite të tëra, në cilën 1/3 e popullatës së territoreve gjermane humbën jetën dhe lanë tërë Evropën qendrore pothuajse në gërmalla. The Peace of Westphalia in 1648 for the first time gave room to a negotiated order of peace between entities of different faiths. Paqja e Westfalës në 1648 për herë të parë I dha hapësirë negociatave të paqes në mes të entiteteve të besimeve të ndryshme. Since then, we in Germany have taken a long road to separate politics and religion. Çatëherë ne në Gjermani kemi marrë një rrugtim të gjatë së bashku për të ndarë politikën nga religioni. Allow me to add a few impressions after a few weeks in this country. Më lejoni që t'i ndaja disa përshtypjet e mia pas tërë kësaj jave apo pas disa javëve në këtë vend. Here in Kosovo, I see a traditional tolerance between religions and faiths. Këtu në Kosovë, unë shoh një tolerancë tradicionale në mes të besimeve pra. Live and let live seems to be the motto when a society keeps together in harmony. Pra jeto dhe lejo që të tjerët të jetojnë, duket të jetë motoja e kësaj shoqërie që e mban së bashku në harmoni shoqërinë. There is curiosity and familiarity between beliefs. What a precious legacy. Pra ka një kuriozitet dhe një familiaritet në mes të besimeve që është një trashëgim I çmuar. Then a constitutional framework already provides a good basis. Pastaj që baza kushtetuese ofron një bazë të mirë. Religious freedom and a sound separation of state and religion do not exclude each other. Lirinë religjioze dhe ndarjen e qartë të shtetit dhe religionit, të cilat nuk përjashtojnë njëra tjetrën. Quite on the contrary. Por në të kundërtën. And this mutual tolerance and respect also is an important message of Kosovo as a European state with a Muslim majority. Dhe ky respekt reciprok është një mesazh shumë I rëndësishëm në Kosovë si një vend evropian me një shumicë muslimane. As it builds bridges and stands also for a European tradition of Islam. Dhe ndërton rrjeta dhe ura dhe qëndron domethënë në vazhdën e përpjekjeve tona europiane. So, ladies and gentlemen, today the 500 years of Reformation are seen among many religious communities, especially between Catholics and Protestants, as an important milestone. Pra zonja dhe zotëri, sot 500 vjetor I reformimit shihet në mes të komuniteteve religjioze, në veçanti në mes të protestantëve dhe katolikëve, si një gur themel I madh. A milestone where no longer the differences count, but our common heritage and our common goals as human beings, as individuals who bear responsibility for our deeds before God. Pra është një gur themel në të cilin dallimet tona nuk qëndrojnë më ashtu siç ishin, por kemi një trashëgimi të përbashkët dhe synimet të përbashkëta si qenie njerëzore, si individ, të cilët kemi përgjegjësi para Perëndisë. The world outside has certainly not become an easier place. We all share responsibility in working on this wherever we are. Dhe dim që bota sot së jashtme nuk është një vend
i lirë për të jetuar, për të gjithë ndajmë përgjegjësi, duke bashkëvepruar së bashku kudo që jemi. This, I think, is a principle we can adhere to beyond religious or philosophical Dhe boundaries. këto janë mendoj parimet në cilët ne mund të kapemi përtej kufive tonë religjioz dhe filozofik. So the individual responsibility before God, I think, is the most precious legacy that Martin Luther left us in our behavior as persons, as societies. In that respect, once more, congratulations also to your Congress, your work here, and a very pleasant and good evening to all of you. Thank you. Pra, përgjegjësia jon para Perëndisë është trashëgimia më e madhe dhe përgjegjësia më e madhe që Martin Lutheri na ka dhënë. Ju ne dëshiroj një mbrëmje dhe një javë të këndshme për të kongregacionin e uj dhe për gjithë ju që jeni të pranishëm këtu.